Moti vjen tek ju nga uji Tamara. Përshëndetje shikues të Report TV, unë jam Ana dhe në bashkëpunim me Meto Alp, do të njemi bashkë sot me parashikimin e motit për datat 27 dhe 28 janar. Si pas Meto Alp, vitamina D do të jetë me shumicë këto dy ditë, sepse do të vijoj tërheqja e masave ajrore polare duke larguar temperaturat e ulta në vendin tonë. Pritet që gjatë pjesës së parë të ditës të kemi dominim të këtjellimeve dhe vranësira të shpeshta, kryesisht në zonat malore, ndërsa gjatë pjesës së dytë do të kemi vranësira kalimtare në të gjithë territorin shqiptar. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga minus 10 gradë Celsius deri në 12 gradë Celsius. Era do të fryrë mesatare me shpejtësi 35 km për orë, kryesisht nga drejtimi verior veri perëndimor, ndërsa në brigjet hetare do të krijohet dallgëzim 2 deri në 3 bavë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Sipas Meto Alp, gjatë pjesës së parë të ditës, vendi ynë do të paraqitet me këtjellime dhe vranësira të shpeshta, kryesisht në zonat malore, ndërsa në pjesën e dytë do të kemi vranësira kalimtare në të gjithë territorin shqiptar, ku kryesisht në zonat veriore do të kemi shfaqje të reshjeve të doborës. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga minus 8 gradë Celsius deri në 14 gradë Celsius. Era do të fryrë mesatare me shpejtësi 28 km për orë, kryesisht nga drejtimi veri lindor, ndërsa në brigjet hetare do të krijohet dallgëzim i ulët. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për rajonin dhe Europën. Sipas Meto Alp, pjesërisht qendra e kontinentit evropian do të parashitet me vranësira të dendura dhe reshje. Gjithashtu, me reshje dëbore dhe shiu, do të kemi vendet skandinave si dhe Europën lindore. Ndryshe do të jetë situata në rajonin e Mesdheut, si dhe ishujt britanik, ku do të kemi kushte të qëndrueshme atmosferike. Ky ishte parashikimi i motit për sot. Faleminderit dhe miru dëgjofshëm. Moti, erdhi tek ju nga uji Tamara.